Ermir Luca është vënë në prang nga disa orë pasi plagosi me armë zjarri Alfred Markun në plazhin e Talës mes ditën e kësaj të diela. Autori 30 vjeçar pasi plagosi me armë 27 vjeçarin u largua nga vendngjarja me një automjet, por disa orë më pas është lokalizuar dhe vënë në prang. Mësohet se fillimisht dy të rinjt janë konfliktuar fizikisht e më pas Luca e ka qelluar me armë. Dyshohet se Marku ka ngacmuar të dashurën e Lucës, çka ka sjell dhe degradimin e sherrit deri në përdorimin e armës. 27 vjeçari ka marrë plagë në zonën e Legenit dhe pas ndihmës së parë në spitalin e Lezhës u transportua në spitalin e traumës. Policia po ashtu sekuestroi si provë materiale dhe armën me të cilën dyshohet se kreu vrasjen. Luca akuzohet për veprat penale plagosje rënd me dashje dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve luftarake dhe municionit.